Referuar kushtetutës por edhe praktikës ndërkombëtare, ekspertët ligjorë theksuan në Komisionin Hetimor për shkarkimin e presidentit se kreu I shtetit duhet të qëndrojë mbi palët dhe nuk ka asnjë justifikim që ai të mos jetë neutral, veçanërisht gjatë fushatës zgjedhore. Nga praktika që kemi analizuar Komisionit të Venecias dhe të doktrinës lidhet pikërisht me elementin që presidenti duhet jetë I paanshëm dhe mbi palët. Në këtë rast ai nuk duhet të mbajë një qëndrim në favor të një pale, pra sjellja e tij nuk duhet të perceptohet si e anshme. Në favor, por qoftë dhe kundër. Mund të ketë qëndrime politike, mund ta ushtrojë lirinë e tij të shprehjes brenda kufive që tham absolutisht, por kjo nuk duhet kuptuar si në favor apo kundër subjekteve të caktuara politike në këtë rast, në këtë drejtim. Eksperti ligjor Erind Mërkuri gjithashtu theksoi se presidenti duhet të ketë kujdes në mesazhet që përcjell, në mënyrë që ato të mos tingëllojnë si dënime. Rastin e doktrinës italiane, profesori Temistokle Martinez, I cili kur flet për të drejtën e shprehjes presidentit e ndan atë në dy trajta, thot shpreha tipike dhe shpreha atipike. Shpreha tipike I referohet mesazheve që presidenti në Republikën Italisë mund të drejtojë dhomave në rastin ton Kuvendit. Dhe edhe në këtë shpreh tjetër në shprehjen tipike duhet të ruaj balancë dhe duhet të jetë përfaqësues unitetit publik, por dhe në shprehjet atipike thot, e para shprehjet atipike mund të jenë thot fjalimet e mbajtur në atë dhe ose jashtë atë dheut, përshëndetjet ndaj forcave të armatosura, ndaj sistemit drejtësisë, ligjërimit, intervistat, deklaratat për shtyp që I quhen atipike. E para, në rastin kur presidenti thotë mund të arrijë mesazhin e përcjell ndaj popullit nëpërmjet mesazheve tipike, nuk ka pse I përdor atipiket. Pra nëse ai qëllimin e arrin me tipiket. Pra e para atipiket duhen të mos përdoren, pra duhet vetë përmbahet atipiket. E dyta, nëse I përdor atipiket se mund të ndodhi dhe kjo hyn ke kompetenca e shprehjes, pra ndahet veç mesazhi, veç kompetenca e shprehjes, duhet ta bëj me një kujdes të jashtëzakonshëm, po e citoj, për të shmangur mundësinë që shprehjet e tij dhe gjykimet e tij ti tingëllojnë me nënkuptim e opinionit publik si dënim për organet e drejtimit publik ose të mund të interpretohen si mosmiratim I sjelljes së tyre. Dita në hënë është afati I fundit I presidentit për të paraqitur në komision për të dhënë argumentet e tij, por më herët Meta e ka cilësuar të paligjshme këtë nismë. Komisioni Hetimor javën e ardhshme mbyll punimet dhe përgatit raportin paraprak dhe atë përfundimtar, që më pas ja dorëzon seancës për votim, përmes të cilit pritet të kërkojë shkarkimin e Metës për shkelje të kushtetutës.